Parafro 3 orë, mbështetësit e opozitës protestuan sërish për para bashkisë të Tiranës duke kërkuar largimin e kryebashkiakut Veliaj. Përfaqësuesit e opozitës në këshillin bashkiak tentuan të hyjnë brenda godinës së bashkisë për të marrë pjesë në mbledhjen e këshillit, por nuk u lejuan nga policia, ndërsa mbledhja u mbajt online. Na lejo dhe ne këshilltarët futemi në zyrat tona të këshillit bashkiak. A ju fut në zyrën e ti, ne të futemi në zyrat tona. Si që hapët bashkim për Erovelin, hapeni dhe për zgjedhurit vendor. Zyrtarët e opozitës kanë deklaruar se nuk do të tërhiqen nga kjo protestë deri në fund, ndërsa antari i kryesisë së rithemelimit, Belind Kılıçi, ka përmendur me emër drejtorët që sipas tij duhet të arrestohen. Janë një sër drejtorësh të tjerë që presin të akomodojnë keshokët. Erion Rapaj, ne nuk të harrojmë. Elton Kacidhja, Alban Dokushi, Banditi Zallherrit Arben Maloku, të gjithë e keni vendin aty ku janë banda tjetër, pjesa tjetër e bandës, te PSD-ja. O do bëhet drejtësi, o ne nuk tërhiqemi. Ne do t'jemi sërish këtu. Ai kampioni drejtësisë që shkon atje kur i lçojnë tre fletirje dhe thot shkolla me kontenia, o pa tjetër se do të rishtë në to për ndryshë. Ai që i studzon klasin këshillë, a i që të kuzon të i përgjigjesh qëllit, kur e përkojnë 21-22 këshiltarë. I bëjmë firje e për të disatën herë Erion Veliev. Mos u fshi brapa këtyre tjeve, se nuk ka zot që të shpëton. Nuk ka zot që të shpëton nga populli. Kur u mendua se protesta po shkonte drejt fundit, situata u përshkallëzua pasi qytetarët tentuan të largojnë gardhin metalik, ndërsa policia ndërhyri për të shpërndar turmën. Protesta e radhës për para bashkisë është njoftuar të martën e ardhshme në orën 11:00.